Kontenierat që ju keni lënë por si do i marrin, larg qoftë nëse na duan një herë tjetër, në moment që familja hyn në shtëpi, kontenierat kthehen. Kjo është familja Ardit. Do përshëndetemi vetëm distancë. Si jeni? Ardi me nusën, mama ka ardhur nga Kuksi, vetëm për si je? Për sebeb. Se si javim do të as dorën do ti. Ka dy fëmijë mrekullueshëm. Faleminderit. Ndërkohë, zoti kryeministër, jemi ke 53 shtëpi që është lidh kontrata. Kemi 20 shtëpi që janë 3 plus 1, 20 shtëpi tjera që janë 2 plus 1 dhe pastaj kemi rreth 13 shtëpi që janë 1 plus 1 që janë familje më të vogla. Drejtuesi administratori Pardi e prishi, tashmë ka hedh themelët. Është bërë gjithë le të themi soleta e parë bashkë me ndoshta me kalamajt e Ardit do vemi tull të parë, me që shtëpia e parë kemi sefte për parkën. Dhe nuk e di, për sa ditë të mbaron? Për 20 ditë kjo familje këtu brenda. A fatin e ka 8 javë, po them për 20 ditë. Kujdes. Tu e kemi tullën e parë, po. Mom, hajde mom, ve tullën, hajde. Ku të mandë mojë, kemi nga përtoj që anë i mojë? Hajde ta vesh tullën e parë. Shtoj që klasë për të qitë. Jo, një mojë pak më unë të, hajde, hajde ta vesh tullën e parë aty. Po e rajnë nga kuksi, vetëm për... Hajde nane ta këzosh, hajde. Lere nane. Hajde. Ha, lejtë asë, që nga? Ha, të njungë dhe. Ha, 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 që do vazhdojmë me këtë ritëm derisa të kemi mbaruar këto 53 që është vetëm lodhi i parë. Ndërkohë të hënën mos e prekni me dorë. Mos u prekni me dorë sepse është situatë jo aq e mirë. I shpjegoj pak kryeministit ku jemi dhe me pagesat. Ne sot kryeministit kishim na bërë rekuzëm në takimin që ishim këtë për poçi. Majtën përmëtimin, ju majtën përmëtimin bashkë me kërëtarin që në zonën e Fargës dëndërtojnë të gjithë shtëpi, të 120 shtëpi që ishen të dëndërtuar tërsisht nga tërmeti. Ne jene tashme në fazën e parë që bashkia ka miratu 200 shtëpi të para dhe njësia Fargës ka përfituar 52 shtëpi të ashtë me rindërtimin nga e para dhe sot ne jene në familjen Adaraj e cila kemi fituar ndërtimin e parë edhe ne bashkë me kompaninë. Por po bërë pagesat të atyre që do merrem tonin sa patë dy fark. Ne në fark patëm 180 shtëpi në fazën e parë për të marrë 21 deri në 23 kanë kalu që kanë marrë leket, që kanë fillu duke marrë leket, 122 shtëpi kanë fillu në marrë leket. Që fërë po që dikujtë të të ati që ta më zbosi gjanita në lamburit dhe në shkia që nga gjithë nësa kjo është e du të them për gjitha ta që në ndjekin kjo është një ditë e shnuar sepse më në fund basi janë bërë të gjitha konstatimet, verifikimet, riverifikimet e ankesave, planifikimet, projektimet, prokurimet, fillojmë të vendosim tullat, fillojmë të vendosim muret, fillojmë të hapim rrugën, segmentin e fundit rrugës së rindërtimit dhe faktikisht duhet ju them të gjitha familjeve që sot jetojnë ende në qadër, që sot janë ende në shtëpi me qira, këtu nga kjo pike Tiranës, që nëse këto familje do të hynë në shtëpitë e tyre shumë shpejt, Lali thotë brenda 20 ditëve, unë gjithmonë Lali e marrë me pak rezervë, se ka optimizmin si ai uji 24 orë i Bovillës që u hap dje, po një muaj le themi, atëherë me siguri deri në 26 shëndor shumë e shumë të tjerë do të jenë në shtëpitë e tyre për ta kujtuar këtë vit si një vit i cili ndryshon jetën e tyre, pasi do të jenë në shtëpi shumë më të mira, shumë më të forta, me kushte absolutisht të tjera. Dhe për ata cilët do të jenë në zonat ku ndërtimi do të bëhet
si një lagje e re në një hapësirë komunitare me krejt të tjera mundësi, shërbime dhe cilësi jete. Kështu që edhe pak durim, tani më shkollat janë gjitha në fazë rindërtimin përsa i takon shkollave që financojmë ne, si shpeti fillojnë dhe shkollat që financojnë nga Bashkimi Evropian, ndërkohë që në një sër pikash kemi filluar infrastrukturën për ato lagjet e reja dhe po punojmë intensivisht për projekt zbatimet e lagje me banesa kolektive, pra me pallate, po jam i bindur që me gjithë se na pengoj shumë Covidi dhe shpresoj shumë që të gjithë ju së bashku dhe gjithë ne së bashku të luftojmë budallëkun në mënyrë që ta shmangim një rritje të atil numra që lartë qoftë në qërë prapë në për situata mbyllje e tjerë e tjerë, tja dalim që vitin e ri, një pjesë e konsiderushme e këtyre familjeve, ta gëzojnë bashkë me fëmijët në shtëpit e tyre të reja. Të bëjmë vetëm një fotografi da kemë kujtim se tonë të ardi. Tu ku ardi këtu me sfonë e shpis, me distancë, më me dilë tuti se ti e ti e më e vogla e si erion braqë. Hajde ardi. Shqip ande, ande, ande. Hajde ardi. Të dilë tu. Ardi dhe. Me distancë. Me distancë. Hajde. Pak zonë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Pak zonë. Arje, do shpije për 20 ditë. Këtë arshpija ku tani demolohet, është eskavatori gati, edhe për të shpjegu pak procesin që Rusia e lënë prishet e vjetra, ndërtohet të reja, për nuk të eksiston opcionit të mbash të dyja, dhe të rrezikosh ke e vjetra dhe të bësh mbash të re. Kështu që ke ato themele dhe ato gjurëm, ne do të kemi ndërtimin e shpisre. Dashi! Katër familje me një monovolum, por si ajo që ju keni lënë është sipas kurorave, ne aty ju bëjmë katër shtëpi. Çimçorja është miku ynë. Gania është baba e shtëpisë. Përshëndetje, si jeni? Na falni se nuk ju japim dot as dorën. Respekt. Çimi vitet tonë Gania është 80 vjeç. Çimi në poshtë po ka jetu në këtë shpi, të ka një shpi e madhe dhe ra një shpi e të shpi edhe bariu që një shpi do marim 4 shpi që në gjithë të terena shtu të se kemi hapë cëtë në cëtë për të dhejt një shpi e të një shpi këtu një shpi atje, një shpi këtë cëtë i tjene Përëndet Kryeministri, Kryeministri ka prek gjithë familjet, jo vetëm familjet që janë të majta po djathtë, ne këtu pavarësisht se janë edhe një familje djathtë Çimi është dhe kryetari i Partisë Demokratike, ne kena vazhdu gjithmonë duke hecë parimin që çdo një ditë morët e që i takon, dhe kjo familje ka përfitu 4 shtëpi. Me Çimi në fushat jemi për balë, kurse në tërmet jemi bashkë, me ndërtuke. Demokracia kështu ka? Jo, demokracia kështu ka, në mështutohet. Ka dhe gjutje dhe demokracia, që ju në shani, ne ndërtojmë për ju, jemi në regullë, që pos në shat ju, pos në shat ju, ne nuk e mledhim do të menim fort. Sa më shumë në shani, jemi shumë në motivoni, që gjithë tani nga një shpi, 4 shpi. Koalicion, koalicion shpish. Që që mos u ankoni që s'lejojnë koalicionet se koalicionet dhe johen. Gjithë bashkë po se cili në qatine vetë, që mos ketë dhe shërë brena për mrena. A? Po në i kërshqi socialiste, kërë në i kërë në dondëra, në nusa, në i kërshuri socialiste? Kemi, kemi. A? Kemi. E e një qitë përzim pak dhe familjë që që. Ma një mija dhe socialiste, mos i shani. Mos i dhoni i kikik. Mirë. Ku je mërkin ku je? Ku je mërkin ku je? Jo, ky sa të bëhet 18 vjeç nuk po pyet më për usaj, do votoj për Lalin. Kemi rrac trashëgintare e vjetër. Nuk kemi qefën keso, kot shikoti.
i përbishmi krave tonë. Ishala, po me një moni këtë betë, si ishala, se kemi metë këtu që shifët. Ta familja rrinë për jashtë që këtë ditë, po ishala, na jepet mosio. Një gjo, se je në mosht mjaftushme që ta dish që nga fara ke pema do ko. Nuk bëhet fara pema jere. Asi ke. Ratër medi u deshi erë me ndjes pas varos ata që ikën. Pastaj u desh me sistemu në për shpit tjera, në për qadra, si ju ata që mbetën pa qati. Pastaj u desh me fillu me inumru një nga një ku si teke të qëru oriz gjithane. Pastaj u desh me bot gjitha verifikimet me certifikatet e pronës, me letrat, e keni parasysh. Sokullaj, se nuk ose ne këto nga kanë lonë në i shtetë me shumë letra, e ditë veti. Pastaj u desh me bo planifikimet, projektet, prokurimet, tashti, sot praktikisht, tullën e pare vumë aty poshtë, tu do pastrojt kjo do vje dhe do t'i ndërtojmë që gjitha si që kemi dhonë fjallën. Ne i katunarë të tironës, ne i katunarë të tironës, ne i katunarë jam ta një njëtarë, kjo dhe i vetë bjetje, kjo dhe i batë më njëtje. Mos kujtosë nuk të avljoshen dhe e ndërë. Jo, më jo, më... Pasë që respekte tona. Unë nuk po ju bëja si ne, unë po bëjtë të tyrën, po si katunarë jemi bashkë. A, më bukë? Si politikanë, pas taj kemi dalime tona, po s'ka gjë. Më mirë në katunarë dhe ato qytetarët që janë e ke përësysh. Ajde, mirë pafshim.